Qeveria e Edi Ramës nuk do t'ja di për qytetarët pavarësisht vështirësive që ata kanë. Bie tërmet, tenderat le të vazhdojnë. Goditemi nga pandemia, bizneset mbyllen, 120.000 vende pune zhduken, tenderat për fasada le të vazhdojnë, sikur mos ketë ndodhur asgjë. Shembulli më tipik i shpërfilljes së hallit qytetarëve dhe abuzimit me paran në kohën më të keqe për qytetarët është pikërisht drejtori i transportit rrugor, Blendi Gonxha. Ai është modeli i zyrtarit të kësaj qeverie që shpik tendera dhe që përshëndron çdo fond në duart e veta, duke abuzuar dhe duke çuar paratë e qytetarëve për luks dhe fasada dhe për zyrat e veta. Prej një viti e gjysmë në detyrën e drejtorit të përgjithshëm transportit rrugor, Blendi Gonxha ka tenderuar rreth 8 milion euro, pjesën më të madhe të cilave e ka për fasada dhe rikonstruksion e zyrash. Të dhënat zyrtare na tregojnë që Blendi Gonxha nuk i kanë dalur tenderat as në kohën e pandemisë. Ai ka bërë tendera për fasada dhe për luks. Kur qytetarët ishin të mbyllur dhe kur bizneset u detyruan që pavarësisht se ishin të mbyllur të paguanin dritat edhe ujit, kjo pikërisht sepse Blendi Gonxha ndërkohë kishte zhvilluar 8 tendera për fasada godinash dhe rikonstruksion e godinash. Janë rreth 1.7 milion euro të shpenzuara për luks nga Blendi Gonxha, kur bizneset ishin të mbyllura, kur qytetarët humnin vendet e tyre të punës. Qeverisë së Edi Ramës nuk i mungonin paratë për luks. Nëse prokuroria do të bënte detyrën dhe do t'i hetonte këto tendera, do të gjente abuzime dhe shkelje ligji. Do të gjente se shumica e tyre janë me garë fiktive. Do të gjente se fitusi është i paracaktuar. Do të gjente se fitusi shpesh është me ofertën më të lartë. Më herët, Partia Demokratike ka denoncuar me të dhëna se si drejtori përgjithshëm i transportit rrugor, Blendi Gonxha, në konflikt të pastër të interesit me kompaninë e tij private, merrte dhe përfitonte miliona nga buxheti i shtetit, plot 220 milion lekë. Prokuroria heshti përballë kësaj skeme vjedhje, njësoj si që heshtë përballë skemës gjigande të korrupsionit me patentat të denoncuar vazhdimisht nga qytetarët dhe mediat.